Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka nisur para ditën e sotme një takim me aleatët e tij për firmosjen e marrëveshjeve për krijimin e koalicionit opozitar. Qëllimi i kësaj marrëveshje është zhvillimi i zgjedhjeve të parakohshme parlamentare pa Edi Ramën si kryeministër, por përmes një qeverie tranzitore. Partia Demokratike firmosi sot një marrëveshje me 10 pika për krijimin e koalicionit opozitar me aleatët e saj. Firmosja e marrëveshjeve do të jetë e veçantë për secilën nga partitë aleate të Partisë Demokratike. Disa nga partitë nënshkruese të kësaj marrëveshje janë Lëvizja Socialiste për Integrim e Monika Kryemadhit, Partia Republikane e Fatmir Midiut, Lëvizja për Zhvillim Kombëtar e Dashamir Shehit, Partia për Drejtësi dhe Unitet e Shpëtimi Drizit, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut Evangjel Dules, Partia Agrare Ambientaliste e Agron Dukës, Partia Demokristiane e Nart Ndokës. Një nga pikat kësaj marrëveshje koalicioni është zhvillimi i zgjedhjeve pa Edi Ramën kryeministër, po përmes një qeverie tranzitore që do garantojë zgjedhje të lira e të ndershme dhe do t'i hapë rrugë drejtësisë për të ndëshkuar ata politikanë që janë faktuar se kanë bler zgjedhjet. I pari që vuri firmën mbi dokumentin e marrëveshjes ishte Fatmir Midiu i Partisë Republikane, i cili tha se koalicioni kishte për qëllim mos lejimin e zgjedhjeve të manipuluara. Po cilat janë 10 pikat e marrëveshjes së koalicionit? 1. Krijimi i një koalicioni të bashkuar opozitar qytetar për zgjedhjet e ardhshme në vend. 2. Partitë nënshkruese të këtij koalicioni do të regjistrojnë në zgjedhje vetëm pasi të jenë krijuar kushtet për zgjedhje të lira dhe të ndershme. 3. Rruga e vetme për krijimin e zgjedhjeve të lira është një qeveri tranzitore me mandat të posaçëm. 4. Partitë e koalicionit opozitar nuk do të lejojnë asnjë farsë elektorale. 5. Pamundësimi i zgjedhjeve farsë të diktuara nga pakti i Ramës me krimin. 6. Rikonfirmimi i vullnetit ton si Bashkimi Evropian është rruga e vetme për të dhënë fund tranzicionit. 7. Angazhohemi për një marrëveshje për çlirimin e ekonomisë nga oligarkia. 8. Angazhohemi për luftë pa kompromis ndaj krimit të organizuar. 9. Mbështesim lirinë dhe të drejtat themelore të qytetarëve të cilët dhunohen nga veprimet arbitrare të institucioneve shtetërore. 10. Angazhohemi për çdo individ apo parti të identifikuar si opozitare.